Atëherë fillojmë me diskutimet, fjalën e ka zotin Albati. Përgatitet zonja Konomi. Nga fitoria në fitorje. Këte i bëjmë koncesion në shëndetësi, bëjmë incinerator, dhe këte po mburemi se po bëjmë namin me eqin e këtyre dy koncesioneve. Shumë mirë bëni. Shumë mirë bëni, po duhet do të bënit shumë mirë të ishin edhe ato tjerat. Pse e them këtë? Sepse impakti që do të ketë eqja e këtyre dy koncesioneve në jetën e qytetarëve është pothuajse asnjëgjë. 3 lekë për litër ose 30 lekë të vjetra ishte kosto e koncesionit të markimit. Ndërkohë që ne jemi vendi me karburantin më të shtrenjtë në rajon po, në Europë po ashtu. Më të shtrenjtë, shumë më të shtrenjtë se Maqedonia, shumë më të shtrenjtë se Kosova. Ja kam bërë një pyetje ministrin në Komisionin e Ligjeve dhe nuk mora asnjë përgjigje përveç se një buzëqeshje. Pse? Pyetja ishte pse? Ne kemi çmimin më të shtrenjtë se Kosova dhe Maqedonia kur Kosova dhe Maqedonia furnizohen në Porto Romano, në të njëjtat depozita. Kanë dhe koston shtesë transportit, dhe atje çmimi është minimumi 500 deri 600 lek më lirë për litër. Pse? Edhe një buzëqeshje tjetër, po. Po, shqiptarët për buzëqeshje tuaj e vuajnë. Pse ata e kanë më lirë dhe ne më shtrenjtë? Sepse kemi 1.320 lek taksa mbi karburantin. Sepse kemi një skem fiskale që grabit qytetarët e këtij vendi për ditë. Për ditë. Dhe ne jemi, po e krahasoj prap me Maqedoninë dhe me Kosovën. Ne jemi vendi që kemi buxhetin më të madh, pra një ekonomi më të konsoliduar se ata, dhe prap ne i grabisim qytetarët tan shumë më dhe i taksojmë shumë më lart se sa këto dy vende së paku. Kështu që iqini këto koncesione, mirë bëni, po mendoni çik për ato koncesione të tjera që po ashtu vazhdojnë dhe grabisin qytetarët. Ta ndoj mbyll me kaq me këtë se kam për t'i thënë ca fjalë në fakt atyre fermerëve që dolën protestuan atje, do i them ca fjalë në emër të qeverisë. Ti dëgjojnë mirë se këta këtu nuk ja thon dot se janë namusqare kanë turp. Po si nuk keni turp ju fermer që dilni dhe protestoni në rrugë? Thrisni dhe bërtisni, shqetësoni qeverinë e i prishni gjakun, a nuk e dini ju që janë kohë pushimesh, një avasju, provimet, provimet. Po kush ju ka thënë ju të mbillni qep, patate, domate, mollë? Po pse mora ju mbaruan Serbisë, Rusisë këto që të mbillni ju? Qeveria ju tha mbillni ashash, ju prap qep. Qeveria ndërtoi laborator modern droge, ju prap patate. Qeveria ndërton kulla, ju kasole. Qeveria punon me eskavator, me fadroma, me betoniere, ju prap me bele dhe me shatë, me mushka dhe gomerë. Turp të keni, na i nxit faqen dhe na prishët imazhin e vendit. Po pse more me qepe dhe patate do ta zhvillojmë ekonominë e vendit ne? Në Europë shkohet me makjaz dhe me botox, jo me djersa dhe me baltë. Prandaj thirrini mendjes fermer dhe ishti dorë. Ishti dorë nga këto budallaleqe, se ka 12 vjet qeveria që ju thot nuk ka para për bujqësinë. Për bujqësinë nuk na plas. Ju prap një avas. Prandaj tërhiquni nga kërkesat tuaja. Kjo qeveri ka 12 vjet që ju thot. Këto kërkesa janë pavlerë. Ne nuk kemi kohë për bujqësinë. Ju prap provimet bujqësia. Duam punë, doni punë, po hajdeni more.
Hajde një mare punonin palas, në dhërmi, në imar, të lani dhe të pastroni, t'i shërbeni more qeverisë, se nuk pastrohen vetë ato vila. Se qeveria ju ka thënë, pun ka, po ju s'doni të punoni, po nuk doni, ikni more, që bëni akoma këtu? Ikni nga sytë këmbët, se nuk kemi nevoj për ju, se marim sklever nga Bangladeshi, nuk e lëm ne vendin në dorën tuaj. Mbureni se paguani taksa. Po që bëni ju më? Po pse more me ato taksa që paguani ju, me ato roga që merë qeveria nga taksa tuaja? Mbajt, pa mund të vjetë në Dubaj me ato roga. Pa e dini ju që te Nusreti një biftek kushton ajsa roga që i jepni ju qeveris. Rëndaj, bol me ankesa. Ka të tjerë more që mendojnë për qeverin. Ka të tjerë që ja din rëndësin qeverisë, e vlerësojnë punën dhe djerësën e qeverisë. Ndaj dhe ata do vlerësohen. Jemi në ekonomi tregu, kush paguan, shpërbler. Kush jeni ju në fund fare? Sa fermer. Po kush pyet për ju? Pse qep, pse prap me qepe patate, do t'i shpenzojmë parat që na jep Europane? Po jo mëre, do ndërtojmë resorte. Pastaj haruat ju more se thoni që qeveria nuk na jep asgjë, nuk na mbështet. Haruat ju more që një herë në 2 vjet sa herë ka zgjedhje qeveria ju jep nga 100 euro more për votë. Ju jep vaj, ju jep oriz, ju jep sheqer, ju jep ndihmë ekonomike. Ju punëson për 3 muaj me punë sezonale, 1 muaj para zgjedhjeve dhe deri 1 muaj pas zgjedhjeve. Prandaj mos bëni më llafe. Se zgjedhjet po vin prap, dhe qeveria prap do t'ju jap. Po nuk e ka fajnë qeveria, more, që ju i shpenzoni parat brenda javës, dhe pas ta ngeleni trok. Shpenzojni parat me ekonomi, se nuk janë pak 100 euro. Mos e zgjeni gjithë orizin me një ditë. Kujdes me pagurën e vajit, me Terezi, se dhe amoseni. Qeveria për të mirën tuaj mendonë. Ju bëni si të doni, por zgjedhjet po vinë dhe qeveria prap ato që ja u ka dhënë do t'ja u japë. Prandaj mos haroni, shkoni dhe votoni, se vetëm kjo qeveri po ja zbardh faqen vendit. Dhe po e kthen si një herë një kohë shkëm graniti në buzë të Adriatikut. Faleminderit.